Kuku s'ka hiç, tak, tak, më sa një zonin, bashkëpuno ma mirë bjen. Thuj pa, qa, qashtu duhet. Ne jemi veç në aksion. Qashtu duhet, thuj, asë një fjollë. Lidhi, tak, s'ko se një mësue avi, tak, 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 tak. Jo, kuku, s'ka, kuku, kuku. Që të them, çfarë mo kjo? O, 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 o. Mirë. Mirë. Mirë që tu për babën të mirë në shejtë. Asë një fjallë. Asë një fjallë. Merë dhe që të tu. Që, që ashtu. Në lu, e... O, moni, Allah hile, posh, zoti, lutem se djalit has të rret e kom, krejt merrni veç që ato mos ma merrni. Pa, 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 e theme, mos ta di zoni ti për më has për hasreti se ta rosi që qes ta paret atë në kauç. Edhe ato jo veç ky, po dhe unë. Ha? E, ani, ani, për ahatun, afro, Qashtu. po ju pres. Qashtu, Qashtu. Ani, ani, krejt merrni, E, qashtu, au, se au, po ju pres. Qashtu zëj, që sa mirë ti me bashkëpunu, du me bashkëpunu me hola. Veç ka të bje mirë tyje. Po qashtu bro, du të merë dhe nëjë sen që të... Që tu s'ka diçka të lefët, qëtu, E që tashti, duket që nuk ka diçka. E mirë, qëre ti zoj se na shkum. Preti, preti një dy dakika. He, Çka po dan? Ham hajna, ham rrenca, gjoskë ka puna juve hajt. Nuk kem vakt. Ja, E di unë. Shka pa dan, më e kjo shka pa ham hajna. A, po shka pa.